Mos respektimi sinjalistika rrugore si nga ana e qytetarëve, ashtu dhe drejtuesve të mjeteve, është një burim aksidente si në qytet, ashtu dhe në akset e ndryshme rrugore jashtë saj. Nga monitorimi në teren u vure se një pjesë e qytetarëve pokredecar ishin të ndërgjegjshëm në respektimin e vijave të bardhave dhe sinjalistikave të tjera rrugore. Gjithashtu vjet re se ka edhe qytetar të cilët pa e vrarë mendjen fare se mund të jenë ata viktime një aksidenti, ecin në mes të rrugës dhe nuk respektojnë sinjalistikat më thelbësore. Në mes të rrugës mund të shohim qytetar të cilët ecin lirshëm pavarësisht se makina kalon pranë, por nuk përdorin trotuare të cilat janë përkëmbësorët dhe që ndodhen kudo në qytet. Nga ana tjetër janë edhe drejtuesit e automjeteve të cilët ishin të rregull duke respektuar kalimin e qytetarëve në vijat e bardha dhe sinjalistikave rrugore. Jo të gjithë drejtuesit e automjeteve ishin kaq të rregull, por ka dhe nga ata të cilët qëndrojnë automjetet e tyre në mes të rrugës apo vende të papërshtatshme duke sjell trafik në qytet, si dhe pengesë në qarkullimin e këmbësorëve. Edhe në rrugët të cilat sapo janë asfaltuar, duhet të vendosen sinjalistikat përkatëse nga ana institucioneve për të shmangur aksidentit. Ndërgjegjësimi të dyja palëve do të jetë në të mirë të këmbësorëve, por në të njëjtën kohë edhe të drejtuesve për të shmangur aksidentet të cilat kohët e fundit kanë ndodhur së shumti.